que no tiene fruta, pero eso no lo da el pequeño declarado en ambasador, duque se puede ser ambasador americano, ambasador italiano, se dice listo, no hay ni menos bases, no hay un dote de manos apuntadas, se dice ahí, se dice a todos los que deben jurar, que se puede escribir un poco a Danila por Bulldog, que televisión que se hace por esta noche, por esta semana, Bulldog, que se hace por la niña teatro, son todos diálogos, që shkatëruan gjithë televizion dhe gjithë emisione, vetë kësaj kemi një vrasje spektakulare në Zorë, e cila ka lidhje me top channeling, ka lidhje me stelen të cilën dhe dhe shqiptari janë i cilën me në përmëndi, por kemi një intervjist që 25 herë në Lina Rama përmëndi zahon, atë përmëndi grekun të cilën nuk besoj se këtë akuar në njërë, e që ditëshme. Emisione të fillat, nga vera Alkabotka ne kemi pritu, që në njësë Evropa me gjallitësën e derimësën. Kam tuar në studio për një parë të gjera ndryshe, një diplomat, një ambasador të Shqipëris në cilë vëndë, Zotë Spartak Popolaj, më se më në studio, kam tuar një njëri që unë e këqua i gazetari mi sinqertë për ato që thotë televizion, Vasil Tomaku, më se më në studio. Falemderit për ftesë. E kam përmesi. Zotë ambasador ke qenë në Itali, pa beftas, prononcuar për një qështje specifike, sështë prononcuar për 5.000 shqiptarë që janë për burgje në Itali, për shumë italianë që janë burgje në Shqipëri, dhe delë për rëndane për në gjatës. Duhet pranuar që në fillim bejdo që diplomati ka një detyrë delikate. A i është përquës i politikës shtetit ti, duhet jetë shumë i kujdesshëm në deklarata, përgjësisht diplomatët e rangut më të lartë janë ambasadorët pra, duhet t'jen akoma më të kujdeshëm se diplomatët e tjerë, sepse fjale atyre është fjale e shtetit të cilin ata përfaqësojnë. Duke përfituar dhe nga njohja personale dhe respekti që kam ambasadorin Kutilo, që do doja të konsideroja një napoletan të mirë, jam befasuar dje në qëndrimi i ti. Jam befasuar bile mund të thosha dhe diçka më shumë, po etika diplomatike, me qenë se është ambasadori një vëndi, jeshtë zakonisht dashamirës dhe Shqipërisë, që ka një kontribut të madhë, në mënyrë të veçantë, në histori, por edhe në aktualitet, sidomos në vitet e demokracisë, duhet jemi të kujdesëm kure etiketoj një ambasador për një qëndrim për cilin nuk mund të rishë pa folur, nuk mund të heshtësh. Deklaratat e ambasadorit, nëse janë ashtu, me gjithse i digjuam me zëve, dhe me zëve, me figur, unë mendoj kja reptësisht të gabuar. Në ratë parë, ambasadori italian, me këtë deklarat, që do të them pak më poshtë, ka fyer një nga institucionet më të shkëlqyera që shteti demokratik italian ka, gjykatën e lartë, ose si e quajnë ata kasacionet. Nëse kasacioni italian i përbër nga kokat e drejtësisë italiane, nga personalitetet që kanë nga 50 vjetë eksperiencë në gjykim, jep një dënim të rëndë për antarin e një grupi të strukturuar kriminal, 7 vjetë dhe 2 muaj konsiderohet dënimi rëndë. 4 vjetë në fillim, për shkak faljes që bëri në rregull, përfitojnë gjysmë. Por ne po marrim atë që është i shpallur se vendim 7 vjetë dhe 2 muaj, ambasadori italian pohon në mënyrën më të çuditshme që nuk ka pasur kërkim për një njeri të dënuar me 7 vjetë dhe 2 muaj për grup të strukturuar kriminal trafik që janë dhe një nominale. Si mund të të një ambasador për një emër konkret? Në Itali, unë kam qenë pothuaj se në të gjitha burgjet dhe kam takuar shumë shqiptarë atje të dënuar me kërkesat shpesherë të drejta të tyre, unë nuk kam parë që ambasadori italian të shqetsohet për një tjetër. Përse u dashka të shqetsohet kaj shumë për agron, geron, gjafajn? A nuk bje pak era mishdhije kjo histori? Mos valësh kompensim i heshtjes lidhur me çështjen e përgjimeve italiane në Shqipëri, të kryera në mënyrë absolute në kundërshtim me ligjen, pa miratimin, pa lejen e prokurorisë,
vetëm ministri i brendshëm, por vetëm me policinë e saj mirë sa hire në kohën kur u kryer. Nuk e di komendion, sepse është një çështje më shumë. Faktikisht, bananat dhe ambasadorët po bëjnë përshesh në Shqipëri. Bananat me kokainën dhe ambasadorët me disa deklarata që i klasifikojnë dhe insistojnë ata si avokator të individve të veçantë. Ajo që farë tha ambasadori nuk ka thënë, nuk e kam thënë as avokatët, apo... Avokatët mbrojtës të thamë nuk jam thënë një lirë parë të gërë nga gërë në dhe as, avokat, as krye avokati i ti që është Ministri aktuali Brëndshëm. Kjo letë kuptosh që këtu ka një aferë tjetër, ka një marveshje të re për të mbyllu të esat, ka një shkëmbim në deresh. Kështë thamë drejt diplomati që aferë e përgjimeve, të imë që kepshër i thamëshën kur ishte shefi ndërforcës Bekele Grillo, që u përfshirë të skandal përgjimesh në Shqipëri, janë përgjuar zyrtarë të shumë politikan, njërës drejtësis, njërës të mafjas, njërës të krimit. Dhe se cili për i tyre është zbuluar në sekretet në të shetën e ti, që ka vetë kuptojmë që, tashmë, edhe në situatën në Itali, ku rokatët dhe qeverisë lënë pak mjergull dhe pak turbullir, ambasadori në degradën e djeshme lexoi si një agent personale dhe jo diplomatike dhe jo institucionale. Kujtojmë këtu që po të mos u futet në mënyrën se si Gerona Granxhafa vajte në Itali. Kja ka vajte në Shkandajtë, se mund të jetë në ambasadë italiane, nuk e kanë se mund të jetë tek në ambasadë italiane. A është në Rimini, a është në një resort tjetër turistik, a ka bërë një marrëveshje me drejtësinë italiane dhe ka përfituar. Pra ka shitur bashkëpunëtorë dhe ortakët e botës së krimit. Edhe këtu ne nuk duam ta themi sepse na hapen të lashe të reja e kusurët të tjera me ata që janë jashtë, janë në aktivitet, janë në veprim edhe dikush tjetër mund të flasë dhe mund të reagoj. Janë shumë pikë pyetje të cilat do të nxjerrë me gjithmonë kur flasin ambasadorët, fatkeqësisht në Shqipëri, ambasadorët janë dëgjuar aq shumë sa dëmi i tyre, unë po them që për një periudhë gjatë është i pariparushëm. Çdo lloj ambasadori ka një detyrë të caktuar në event edhe bashkëpunon me qeverinë për episodet të caktuara në shteteve. Por dalin ambasadorët këtu. E flasin edhe pse pema rri shtrembë, edhe pse kjo ferra ka mbirë në 10 orë apo në mars. Dhe janë bën guvernatorë të qyteteve dhe të shteteve, kërkohë që marrin pjesë në fushat elektorale. A kanë përfituar këta ambasadorë nga kjo që bëjnë? A mund të ketë një veting edhe për këta njerëz? Dikush prej tyre mund të ketë pronë në Shqipëri, mund të ketë vila, mund të ketë shtëpi, mund të ketë benefitet tjera. Unë thëmë se po, dhe ka ndodhër. Me ju pak ambasador. Qa, ma të qalë të kamë të zarë në më të shkurë, që po, dhe nga kërë shumë gjerë me ju. Do të mundohem të thëmë diqka, do të njësë ke një artiku, po që përsa e ledzova, ma zga bojnë të Gazeta Shqiptare, se të Panorama, i në spol, që fletë për rolin e ambasadorve, dhe për mënd, jo, ndoshta pa qëllim, për ne shumë interesante është, që ambasadori amerikan në Gjermani pas ka ndërhyrë me deklarata dhe ti në punë të brëndshme në problemet e Gjermanisë. Dhe përgjë në shpanë po, a e di i në spol se këtu ambasadorët shumë po bërën të gjithë governator, po e lëmë lunë atje ku do shkoj në Kirgistani, nga Kotistani ku shkon atje, gjoja me ngritjen përgjithësi, si që bënda dhe në Hoxha, kur donë të ngrinte në përgjithësi, gjoja, disa kur donë të hitë qave, bënda si kur ngrinte në përgjithësi. Por t'i këthemi edhe njëherë ambasadës italiane dhe ambasadorit. Një nga rastet, unë e kam thënë dhe tjera herë, një nga rastet më skandalose të ambasadës italiane në Shqipëri, ka qenë vrasja një qytetarit pa fajshëm italian, i cili po darkonte në një lokal, nga djali i deputetës socialiste, Luiza Gjubala. Ishte vrasja e pesë të ti. Një e kishë vrarë më për para, e dirama po flitja italian. Duke ja vlerësuar. Ta rikthejm djalin si taksi. Po flitja italian. Po ja pa ta them tash, ta them të plot. Pra, Edi Rama duke ja vlerësuar rolin e dukshëm edukativ të tjemës, këti vrasësi, i cili po nga policia e vetë Edi Ramës, Artan Didi ishë në të kodrejtor, në një deklarat zyrtare njoftonte se ky është impliku edhe me trafikun e drogës në Lazarat dhe e dorëmi të dytit në atë listë. Luiza doli nga parlamenti me qadër, se pinte shimë si lagej djali, ndërko që tjetri lagej në në tokë,
Dhe pastaj ndodhi mbrasja e të mërshme seriale dhe 4 vetave në tjetën kohë dhe italianin i shkreti të kofinte. Tani, unë duhet them, si nuk shqetsohet kjo ambasad për këta shtetës italian? Si nuk doli njërë dhe gjithë këta? Ajo ishe në të rinjë dhe për nga i lokali të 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 Geron Gjafat, po sikur një Itali vëllai i ministrit brëndshëm të deri djeshëm, Miniti, se të soqmi, Salvini, se ka fillu të tyre, së mund të themi akoma, dhe do themi dhe diçka dhe për këtë qeveri të re italiane, e cila, e cila më kujton atë qeverin e famshme, në thonjëza, të stabilitetit, ku shumë bukur, një i mënqër, pa të thëmë, këtu në Shqipëri, qeveria e Zotit Bufi me në krye e Zotin Pashko. Edhe kjo qeveria e Zotit Konte me në krye dy super zvëndshë kërëministët, Salvinin të brëndshëm dhe Di Majon të ekonomisë. Rrim të kjo. Pra, një ambasador italian nuk bërë një deklarat, për një shtetë asë italian që vizit në gjumë në një nështu dhe bërë deklarat për vëndë në mësitë. Edhe, edhe ministri brëndshëm italian dhe ministri drejtësis ku kanë vizituar Shqipërin, nuk kanë folur në këtë format për ngjarje konkrete. Janë treguar të kujdesshëm duke alën prokurorisë antimafias dhe segmenteve të drejtësisë, të cilët merren me çështjen, që pasi të ketë një gjykim, pasi të ketë një vendim gjykatë, të shprehen me këtë drejtësie që ju flet. Ata që janë titullar të këtyre institucioneve, që kanë detaje shumë herë më tepër nga ambasadori. Nuk e kanë bërë këtë gjë. Ne e dimë që qeveria jonë është shumë e sërdalosur me ambasadorët. Dhe çokat, erzët dhe nderet që ajo bën. Unë kam bindjen që shumë ambasadorë në Shqipëri janë korruptuar. Marrin para, kanë gjetur parajsën në këtë vend, madje nuk bëjmë gabim të themi që janë taksa në natyrë. Nuk bëjmë gabim të themi që edhe lobojnë fort për tarën në Shqipëri, se këtu është një vend. Jo, di, për të çafi. Jo, mua më ka thënë që konsulli grek i ku nga Shqipëria, madje në Angli, çante dhe çuan ti dramë që. Unë po them një. Ma thot një mik që si duket dëmton të mjegu. Më thot një mik një episod shumë serios, por këmbehi në rinas me një ekspert të huaj që po vinte dhe po i zinte vendin. Dhe të dy patën kohë të qëndrojnë pak minuta në aeroport dhe bisedonin të dyshin të mërzitur. Ai që vinte nuk e njihte mirë Shqipërinë dhe ishte mërzitur se ku po shkoi. Dhe i thot, mirë unë që vi këtu dhe nuk kam djeni, po që bërë në këtë vend se e klasifikojnë vend të humbur. Po tip se je ka gjironduar dhe sikletosur. Thot, kur të qëndrosh disa muaj, da marrë shver sepse jam mërzitur unë, sepse këtu e kam një ura aromë në dolarit. E mbyrë në këtë argument, vranë si media stekë. Je një ju me memorin në absolut. Në një modë e negatarë, kur nuk i realizim një të stekë. Vinë të një moment tjetër. Në të një moment që vlora për hirtë së mëtërë, se këtë e si brati 97, se këtë ata. Pra që edhe në varim vinin para fëmi, pasaj vinin prindit, pasaj vinin gratë bratë. Lidhur me këtë, du të më dhe diçka tjetër. Mediat kanë një rol të madhë. Kjo është planuar, sidomos në epokën e mjeteve të fuqishme dhe të sofistikuara. Vrau atë me kopsa të Iltakos, vrau stelë. Ka janë tre këtë vrasë, sepse dhe ajo në bazë nga mërëri që të vrasë, që më nërë të vrasë, dhe më të vikishme. Po pse ajo që u vra në makinë, në Ferrari, në 300.000 euro e një të gjithë. Që sa herë përkujtohet tani i topi, atë nuk e se në dojë. Po pse, qëfar ishte, nuk ishte dhe një vajtë, të re, një njëri, vërtet ishte aksident, edhe. Asë njëri nuk gëzohet për një aksident të këtë lojë. Aksident një e të 4 metrës e verë, jo aksident në përmi që zvrat gjithë. Po ishte aksident, dhe ta pranojmë që ishte aksident, të që të themi i gjërat si qa. Të jemi me këmë to për klasë. Ama ishte një vajzere, 20 sa vjeqë. Sjo nuk e zuri njëri në gojë edhe kur u vra, edhe sot e kse ditë sa e bëhen për kujtime. Ajo nuk e gjithë. Je dakord njërë me këta? Ta një të këthejemi kësaj tjetës. Kure kam para të, që ishim 3-4 emisione që u bëm, nësë ka bohëm ishte të fiksi dhe pastaj. Ajo ishte një fmi,
për herë të vërtetës, pa. Ishte një fëmijë të cilën e keq përdorën, e ekspozuan përballë bandave më kriminale që ka njohur historia e shtetit modern shqiptar, dhe ata dinë se si mbarojnë punët e tyre. Me fikën e zemrës, vërtet me fikën e zemrës. Si nuk u ndjen më, si nuk reaguan më ndaj vrasjes së një fëmije, se ishte fëmijë, ajo në rrethana të një mirimi të një jetimllëku në cilin ndodhi, kishte marrë atë rrugë. Shteti e kishte përdorur, policia e kishte përdorur. Ajo denoncoi me emra shumë oficer të policisë në Vlorë. Dhe në fund e mori përsipër vrasjen e vëllait të njëri nga ata që marrti poshtë të rëmit, një nga ata që përmonte të shtetë, se në gjithë dhe sotë nga se. Ta shi qëfar të temine? A kam në... Sokolbode. Po sikur, që fëmi, të ishte fëmije e ndonje për i këtyre gazetarve të Top Channelit. Qëfar do të ndodhë të? Ja ku jemi, e në dhe këtë gazet jetë. Në fakt, po sikur stendet të ishte vajzë e njërit për gazetarve. Si do të reagoni? Si e danë me heftje? Si e danë dhe paralajmëroj Josefina Topalli për qënë të sinqertë, do t'ja japi meritën, pati kur ajo në që atëherë dhe të thotë që ajo ju e keni ekspozuar për balë krimit më të të mërshëm. Dhe shteti, jo që se mbrojti, po u ahodhi si pre, si që hedhi, në kopshin zoologjik, ato luanve u hedhi në mishin, i ahodhën kriminelleve dhe e vranë. Dhe e kaluan shumë letë oficerë dhe unë gritën dhe në përgjithësi. Sepse kemi të bëjmë një serial vrasjes. Dhe duam në Vlora ka filluar në djerë kokat preja, trupa pa kokë në bekë detit, njështë të varrosu, njështë pa embër, vrasje... Tonelata me drogë. Dinamitë që lëviste tjetëri pa kërë dhe pa dura. Bidona me... Me bidona me benzinë. Na, kjo është duat të ka të me gjatë dhe sanitarit për kërë. Bido, mafia i kishi bërë hesabet llogaritë dhe një periudhë kohë kur trafiku u shkondovaj dhe vrasjet ishin paksuar. Sepse nuk kishin forca nga tresa, llogaritë u shkonin mbar, kur ndërkëmtarët u shtuan një presion dhe vuan kufit, vuan ata alarmi. Ndërhyjn ata që ndodhin disa gjëra. Ndërhyjn ata që ministri i Brendshëm është një situatë tjetër dhe ministri aktual i Brendshëm është një situatë tjetër. Dhe kjo ka prishur edhe ca sapo. Ai çfarë është një fatkeqësi e madhe në strukturën e policisë, shtetin e strukturën drejtuese. Mos themi për policisë thjeshtë, të cilët duhet të përulësh për sakrificën e tyre. I shesin dëshmitarët, i shesin ata që rrofehen. Pa dal nga komisariatet, ka kriminalet e dinë se çkan thënë ata. Ka thënë njerëz që kanë bashkëpunuar me drejtësinë që sapo ka shkuar në shtëpi, ka vajtur banditi dhe i ka quar dividin e përgjimit. Me kaflet, kë kanë zonë, kë dënonson. Më hep rreth 2 muaj më parë një dëshmitar një organizate kriminale më tha që më kanë hequr nga stafi dëshmitarët dhe më kanë thënë ai më kur vi po doja të mbroj ata, s'më sem që nuk na duhesh. Dhe kjo është shumë rast. Dëshmi thot në prokurori, pa mbritur në shtëpi, unë e pashë 24. Kjo është një dëshmi e si ai është delikat. Pse ndodh? Po i pse vërtet do kur e ngre një njerëz si Petri Vasili. Shumë serioze, shumë alarmante. Dhe duke marrë në zratë dhe seriositetin e deputetit të kanë thënë. Unë ka devasuar, në kam zëdhaj që kur më se shkelqa dhe kur më se ka përcepsa në dhe. Se të nëzë kjo bje? Ne kemi thënë dhe duke se shakamba se për ta krije e sponsorve, atyre njëzë që kanë paguar për ta marrë të pushtet, pushtetit nuk e ka qeveria, e ka të ndarë bashkë, dhe vendimareja duhet jetë e njëri. Ata duhet dhjenë gjithë shka ndohë në qeveri, gjithë shka ndohë në drejtësi, edhe kjo vetin që përbëhet, është porositur. U shkon lista atyre njerëzve atje se kush duhet ta kalojë dhe kush nuk duhet ta kalojë. Sepse ne e dimë që prokurori i Shkodrës për 4000 lekë të vjetra nuk e kalua. Në sa dia thoshin që i ka vënë motra dhurat shtëpi, ata e kaluan. Pra, kjo është motra më serioze se motra tjetër. Pra. Se ka disa lloj motrash që u konsiderohet dhurata të tjera dhe jo. Prokurori i Shkodrës për 4000 lekë të vjetra se diçka të tillë e dogjen. Sepse ne nuk kemi ta nuk kanë ndarë diçka tjetër. Inspektorati i deklarimit pasurive që i ka kontrolluar dhe i ka nxjerrë të pasur ta, tjetri nxjerr ndryshe. Pra njëri nga institucionet
është duke gënjur, është duke pasur, ose është duke bërë punë partisë. Po duratën e shtëpisë të kësaj 81 metra në gole, dhe nuk banon kategorinë që ne. As gjykatë tjetër. Dhe ku jemi sot? Cilën ndërsi do kemi? Gjykatë kushtetuese nuk ke. Gjykatë lartë jo. Gjykata dhe se çfarë duhet bërë tjetër? Jam duke i dhënë prokurorës të përkohshme një mandat tjetër, një fuqi tjetër që nuk e ka. Ajo është e famshme. Përderisa ajo ka kurrë. Nuk e ka kushtetuta, nuk e ka kushtetuta. Pra e nuk ka menduar, nuk e mërë një ndërhyrë tjetër, një masakër tjetër ligjore, që prokuroria përgjithshme të emëroj magistrat, janë duke e masakruar në mënyrë më të dhunshme të mundshme, dhe këtu, ambasadori që gjenë kohë për të folur për Geron Agron të trafiku të heroinës, nuk gjenë kohë me që përzihet, a nuk duhet gjenë kohë, absolutisht, se në Itali, kur John Hopkins, ambasadori amerikan, foli për referendumin që duhet të votojë pro ose jo reformën e drejtësi, të gjithë subjektet politike në Itali dolën dhe i thanë ambasadorit, i kujtojmë në një të kushtetutës italiane, që Italia është vend sovran dhe i pavarë. Ne nuk shkojmë në përqase, sepse kemi konsulat të mëdha, pra ma, të flasësh edhe për temët e rëmveljet, e mos flasësh për të masakrë të madhe ligjore, ku drejtësia është zhbërë, është privatizuar. Dhe aksionerët në të drejtësi janë qeveritarët, ambasadorët kanë sa aksione, sa obligacione që kanë depozituar aty, sa bën, shkruajnë këto në raporti, na shëqarosë raporti ku e lexojmë me këtu, do bura përpara, çfarë di? Do të lutem, do të thonë çështë, ka pa një spikte, një fideli i i cili po i çon vetë. Edhe më mua akuzuar me dikush që kam pse diku. Dhe vetë kaq, por nga një njerëz real, nga Demalia, por me që i përket e misionit të inteligentit nuk duhet të merë, por është i akuzuar deri në grup që të gjithë sportistë shqiptarë i terrorizor, ura me, don, gati u përplas me Sata Demi, sepse i thoshe që mos fut drogën në peshmirtje, mos fut këta, i lëshoj që skifte gazetari Bredi Kasë. Kasë, po. Një komend të shkurtër, për të shkurtër të lutem se do të përmendoj. Të shkurtër për 30 sekonda. Po, po më thuaj. Do të vazhdoj idenë për ambasadorin. Çfarë do ndodhte në Itali nëse nuk do të kishte gjykatë kushtetuese Italia? Apo gjykatë kasacione? Të gjitha institucionet do bini. Do digje Itali. Ndërsa kur në Shqipëri nuk ka gjykatë kushtetuese, ambasadori jo që nuk shqetësohet as pak për këtë fakt shumë të rëndë, të papranueshëm, por na tregon për vlerat që pas ka pas vetingu. Ore, po këto vetingut, kush i vetingon pa e shpikun këtë fjalë tani? Po janë pa vetinguar ata. Po, jo, kush janë këta një? Se shqyrë që jetojmë në këtë vend dhe i njohim shumë prej tyre. Ka shumë të mirë për ta, po ka dhe disa që janë edhe vetë, bajagi me vila e me super vetura e me privilegje. Jo, këta, janë, me janë. Këta kush i kontrolon? Po janë me palatë, super e ka bumë që me palatë. Dure që petar rogë e prandaj, prandaj. Me 100 euro, 200 euro, nuk i falet ambasadorit. Asë si mënyrës do të kështë për këtë deklaratë. Ta shi, lidhur me këtë të që pyrë të përë. Unë i pash ato sekuenca, pa e gjitë të gjata pile, mund të më të... Pra me lekë të gazetarë, a ju ko miliarder, më ka për qitë balatë, jeton me 100.000 euro që rrë në buaj i denuri, rronë Amerikë dhe me këmë që murë vjenë në kuvërë. Në vetëm nga mënyra se si komportojnë aty në komisionë, mënyra se si flasin këta lojë, pasanik është të rinë, zënginat e rinë, kjo është për të vënduar të në kokë. Me këtë nivel të mendosh që janë deputet të njërës, e dyta dhe më e rëndësishme. Si mund të vetë demaskohesh në mënyrë kaq këtrash? Gjoja bënë si kur i vjen keqja, i urojmë shërim të shpejt, dhe nga ana tjetër fillon apologjia e krimit, mbrojtja më e shkëlqyer e policit i cili, sa për dini, gjoja ende nuk është gjetur. Kush ishte? Polici, atëherë ti thuash, zoti Gjafaj, ore zotëri, ti ku nuk gjen këtë polic në mes të ditës, i filmuar nga të gjitha këndet, i filmuar bile podeshe nga 360 grad, nuk e gjen dot, si do i gjeke ti këta kriminelt e tjerë, apo ashtusisht nuk gjetit vlan 5 vjetë që e kërkonin në për tërë botën, i e kishte pas në Vlorë. Do them dhe diçka tjetër, të lutem bejdo. Do të mbaroj, po. Në që ka disa kontradikta të dukshme dhe kanë kalu pak si letë të ministri Gjafaj me historinë e vllajt. E para,
ai pa thënë që jo, jo. Ai tha që unë kur e mora veshta, kërkova dorëheqjen, ishte ministri i turizmit atëherë, nga kryeministri Majko. Mirë, por do bëjmë një pyetje shumë të thjeshtë. Morë zotri, kjo dorëheqje është akt personal apo është kolektiv? Në këtë rast është akt personal. E pranon, se pranon kryeministri, ti për ndërgjegjen tënde, meqense pas këtij ka qenë ndërgjeshëm, ja dorëzon. Na ka konfirmuar edhe në fakt. Po i lutet përkundërzi. Po i ketë gjaks mos më hiq, ama mos më hiq. Kur dramës tani. Tash le të themi një tjetër histori të vogël. Atëherë sta pranoi Majko, po e ka përdim në këtë, edhe pse është akt personal. Po tani që u vërtetua që kasacioni ta paska dënuar vllan 7 vjet dhe 2 muaj, kush të pengon të japësh dorëheqje? Pra, ishte i sinqert, tjetër. Edhe diçka tjetër. Sipas ministrit të lëshis që shumë afër tyre, po të vesh sikosh protokoll me ministrin Brot, një herë të gjithë vllai futej ministrin Brot, nuk ishte vetëm që para. Ja vllai ministri. Tani ti kthehemi kësaj tjetër. Po mirë, qysh paska qenë në vendin e gabuar, në kohën e gabuar, ky adoleshenti 27 vjeç e gjysëm. Sepse e kemi certifikatën nga lindja 75. Bashkë një koment për këtë të vitin e lindjes, sepse na dhe më shumë të njëtë këtë. Është një lloj servilizmi për të shërbyer shefit të radhës. Ajo që ndodhi me Kasmin është akt kriminal në mes të ditës, me porosi konkrete. Ai njeri që ka qëlluar, njihet nga gjithë ata që e kishin në mes tyre, dhe porosia që e ka marrë, nuk e ka marrë nga varësit, e ka marrë nga prorët. Të një gjafë është mësuar të gënjej, edhe publikisht, edhe jo. E unë kujtoj dhe rastin e fundit dhe gradës e bërë për të vlanë, ku në atë që farë tha publikisht, pohoj se, që nga viti 2002, kur ishtë dënuar pra, nga italianë, dhe deri në vitin 2018, vlajti i kështë një qytetarë model, dhe nuk kishte pasur asnjëherë probleme drejtësie. Është thjesht një gënjeshtër publike, por mbas edhe kolegët tan nuk kanë hulumtuar për afekt, për efekt emocionale për pjesë ndaj qeverisë. Në vitin 2012, i vllai i ministrit është hetuar për trafikim të mjeteve motorike. Ka sjell një mjet të vjetër nga Italia dhe policia ka ndaluar, ja ka referuar materialet prokurorisë me akuzën trafikim të mjeteve motorike. Pra është tjetër vepër penale që është në arkivat e policisë dhe prokurorisë, për cilën edhe ministri ka dhënë, por gënjen në mënyrë të pacifikë. Do të mjafton të këtë deklaratë. E gënjeshtër, nëse do ishim një vend demokratik ku funksionon dhe shëndon ligji, që zotëria të dorëhiqej për një gënjeshtër të freskët. Përveç kusurve të tjera. Përveç hetimit pasuror të munguar. Nëse parat e prodhuara nga trafikimi i heroinës së të vllajt kanë hyrë, kanë kaluar gardën dhe pasuria e zotit Xhafa. Ministri, i pishinave, të shkojnë në zdorë. I pishinave në mes të janës, privatizoj pishina të ligjene artificial. Edhe se më hondo njeri, edhe unë e kam kutatuar nga detoria, në një detori hipoteks, së si të registruar. Këtë... Nuk e mund lëshimin, në basi. Për nuk ka dhe tingë për të gjëra, sepse duhet të shpromoqen shumë lidhje, shumë... Kemi një emision të botaforit, sa jua, qëllime të larta, sepse i shoqi ka dalë fushatë për orikullën në qëllitja në këtoa të ashtu, dhe sa shoqja del të ndonë 7 kërën televizion, për më ndyste për se e grenu, thotë të kemi filluar vëmën për dashmat e sorelasim, dhe shak, të jam bërë dhe fshatare, veç sa e thotë unë dhe sorelë dira, thotë sepse ka lyrë fasadat të janë në ashtu, ka, e, që të mëron një 4 bëla ulike tjera që i ka bërë të mira këtë një. Duar në komend. Po komente shumë e thjeshtë bëjtë, kur ti merë zoti mend, në këtë mënyrë ti merë, si mund të dalësh tani, të do filloj tek televizioni që e thret dhe gazetarja që e bën emision. Televizion, televizion kemi pjesë edhe me, Arbeni Mami që mështë e fatur 420 milion lek, reklamë të televizionit. Duhet këtë vetin në mendja të vërë, duhet një kontrol, një pasurisë. Kjo pëse, nuk ishte në burgë se e vodhe, ishte në burgë se pëse ajo vazhda, kjo me qari nuk i dha, sa në të lekë, tani të rejnë në këto tani, në me të zemi të flasin në bejve. Po dhe kërët, po me lërë të mbaroj, që ta kuptosh, a folja drejt, apo nuk folja drejt. A kej pas dekratën e ministrit të brëndshën në dhe kjurë që thoshe që ka para kriminale që financon mediat?
Dhe e lakë të deklaratë vetëm për natyrë presionin dhe televizioneve, nëse e ke këtë informacion, e thua publikish, së paku në prokurori duhet të referuar një material, duhet të përcjell një kallëzim, një denoncim, me media konkrete dhe me aktor konkret që kanë thuar para të pjesën televizion. Edhe sot po t'japi gazetat kishin. Apo është një tjetër mjet presioni që braçi akuzon dhe plusi që ngjo gjok. Ma gjok. Por duke qenë plotësisht dakord me mikun tim Basir, një nga gazetarët më të mirë investigativ, do të thosha edhe diçka tjetër. Po mirë, më zotëri, ku ndodh që një ministër i brendshëm të deklaroj me qetësi olimpike se për shembull në Durrës kemi 3 grupe kriminale, në Elbasan kemi 4, në Tiranë kemi 7, në Vlorë 3. Zotëri, kur i di këti këto grupet kriminale, ç'a preti? Apo apo pret që këta të bëjnë dhe ca parët, ndërtojnë dhe ca pallate, të ikin ku nuk gjenden më nga si ka ikur ai Xhixha. Më fal, Xhixha në Kubë. Ai është atje te Rauli, se fideli në alë shëndetin, edhe të presidenti i rita. A ti gjeroj një cka? Që është kjo, ma, si mund t'i lajmë, o zëtëri, ti e ministrat kemi vënë, ose të kanë vënë, që të kapësh të kapësh kriminelet, jo të në tregosh nësa grupe kriminale ka, në zdum numri, ne dum që këta tre grupe, që apreti, apo dëmfarish edhe për vulgaritetin, për sridët për e thënë, do të bësh i anekdota me plakën, vjerën plakë që e kapi nusën me sekretarin e organizatës dhe i kërkonin faktin, e tha faktin më dhirë ta. Edhe kjo, i kemi tha 7 grupe këtu, e 3 atje, e 5 atje, ato vazhdojnë këtje grupet. Kështu. E pasim amit, kërë se do të thëjë, dhe për qeverin e re italiane një minutë. Shkur, po. Unë do të thëjë, një politikan i njohur në Shqipëri, edhe ministër dikur që ka batutën veshjet për diçme. Kure pyeta për gjendën krimi, pushteti, korupcion e vjetë, tha, unë do të përmbledh me një fjalë, tha, të reduktuar, tha. Këta, që për qeverisën sot, kanë fituar të tendajnë kush i bënë në Shqipërisë. Për qeverin të avjanë, po. Me rakë ujëm? Të shqim, jo, se është me rakë ujëm, po, është interesi kontali, po. Joni që... Me thabë dikush për, që dhe për detini, aqë shumë me janë interesuar njëzit, për, për raportet specifike që ne kemi me Italinë, për mardhënjat reptësisht miqësore që kemi me Italinë e italianat që kanë treguar me 10 herë dëshimirësinë dhe Shqipërisë, ashtu si dhe me rastet që i kritikuam edhe do të jemi realist për të kritikuar, jo, pse duam ne, për deklaratat gabuara të një ambasadori apo një ministri, unë do them edhe këtë që ne kemi qenë dhe jemi shumë të interesuar për të ditur se cila është qeveria e re italiane. Ajo sot është një qeveri amalgam e dy forcave të mëdha, që deri dje s'linin gjë pa thënë për njëritetin, dy ekstreme, kurkundi, Grillo populist i famshëm dhe Di Maio, nga ana tjetër, nga një ran dhe Lega e Bosit dhe Salvinit nga ana nga kjo. Do të marrë nga jama që vjen që të bësh një analizë më të horizontal. Jo, unë do ta mbyll vetëm këtu. Formimi i kësaj qeverie, siç e thash, të quhetur njësoj si qeveria jonë e stabilitetit që qeveria e Zotit Bufi me në krye Zotin Pashko dhe qeveria e Zotit Konte me dy zvënske ministrat super që e bëjnë ata ligjin tani, është një qeveri të cilin do të shohim me kujdes. Në mënyrë të veçantë, unë kam qenë në Milano me mision diplomatik, shefi misionit atje, dhe kam konstatuar që legistët, udhëheqësia e tyre, janë rreptësisht antishqiptarë. Kështu që deklarata e Salvinit, që bëni gati valigjet e tje e tje, në ratë parë në drejtohet ne, sepse po thuj se pjesën më të madhe të emigrantëve e bëjnë shqiptarët, rumunët edhe marokenët. Por ne jemi më të prekurit dhe jemi kandidatët e parë për të ne i dhënë valigjet edhe për të në prisa. Dhe të i bëjnë një ndërë zotit Sima Basi, një aktivisit për të demokratike, një deputet, për ashtu që në ka kërkuar që kam dëtuar dhe të aseroj dhe të gazetat tema, që a i që i shkabu me drogë, edhe që kam në babasi, që nga fshati zalë, nuk është nga familja e dëbëtërës. Nuk është ka asë një me mua, por bashkojt me qëllim. Ju falenderoj që qështu. Falenderoj ju për fesën dhe njërë. Edhe unë të falenderoj Bejdo. Do të bëjmë një javës tjetër me ministra konkret me emra. Të përgatitë që të bëjmë një... Besoj se e vëndë, sepse dhe ministrin aktual të jashtëm, Moavero Milanezin, e kam njohur personalisht. Dhe do kisha dëshirë bilet fisja në një tjetër emision. Falenderoj të diskutë, falenderoj për mëndë. Ishim dhe për dhe. Ju shqaroj se që më kërkuan për i
janë në mënyrë këtë interesante, jo vetëm dy gazeta shqip, si për dhe një drejtor gazeta më përkë që një drejt për drejt apo jo. Faleminderit për mëndë.